Bajs ka krye... Pak e besueshme është... Vete pak, Bane, pak e besueshme është fuqishit mos e di që apodra besueshme. Nuk e shparuva, kam një replik me kolegën tim të dashur, zotin Krstiq. Vetëm pak, po, vazhdo replik, pas e i halini këtë. Unë e të preva, zotrin, më to shumë falë. Po, po, shfar është, këthe e më... Replika, përshka, bre, Bane, po munuash me spinirot këtë punën e mos blokimit rrugës, kur e din sakt që kjo ka qenë ideja jo mos me ditë Vučići, po pikrisht me ngashty përdorimin e manastirit, blokimin e rrugëve që pastaj me angjit fajin Kosovës dhe shtetit të kësaj republike që qyre që shbi shkelin drejt atësërve, ka shkelje kolektive, ka blokad, ka embargo, s'po mujna me ble mil, s'me ble uj, na kanë qenë rrugën, pikrisht fat zotit në maturin edhe të organeve shtetnore tona të sigurisë, kjo s'është bo, s'është mshelja e rrugë, sa aty nuk kanë kalu vish terroristat, po kanë kalu dhe qytetarë civil, normal të thjesht, që s'kanë precedent kriminal, s'janë të gjithë kriminal, ka shumë pak kriminal, po për janë të zikshë. Edhe malla, dhe ndihimat, pra ndaj, pse nuk pe e cek, kur po të bjen men me thonë, e i kanë shu, është loj kjo, i kanë shu me shkuat e deri në rashk, e s'po të bjen men, me mos me spinue këtë punën, mos me e gjujt edhe këtë element, edhe këtë punë të mbarë, që kanë bërë organet tona të sigurisë, të përgjithshme institucionet tona të sigurisë, mos me bloku rruga, mos me shkaktu pengesa për qytetarët të sërbë. Okej, e kuptuam, vetëm një fjali. A den, sepse nuk të bandë. E kuptuam. Në për shtetet perëndimore, kure kemi pas rastat terroriste, shtetet ma serioze se shteti e Kosovës, flasim për Rusin, për Norvegji, për Amerikë. Rusia nuk o shtetë ma serioze. Vesh jam tu kry me dy fjali jullutën. As një shtetë nuk ka mundësi me neutralizu një forcë aqë fort e armatosur, non djetë ose ma shumë pjestartë. Zotri Hoxha, drejtori e policisë së shtetit të Kosovës, është kandidat për profesor në West Point, që do me thonë është polici ma serioze në botë, ma gjashtë orë, e ka darë në konferencë për shtypë me pamjet me kamera, me dhënat sakta, precize, korekte. Për çka flasim ne? Po pikrisht për çka? Ne kemi mas disa ditë zotri kryeministrin, cili jetu akuzu njësie speciale. Çfarë luftë e kemi bo? E kemi të persona me stajperat. Bane, ky zotnia që ko ka i West Pointit, që është komandanti policisë, ky ko ka qashi pa ditun, sa që mos me mshil kanalin e komunikimit. Po pikrisht kur është kuptuar që prapavia e aty në banditave dhe terroristave si puna këtira Dojčići, është politike dhe është shtetnore e Serbisë, edhe do në me shkaktu konflikt në dretnik, me ngjyrime edhe fetare që është puna e Banjskës manastirit, pikrisht është bo lëshimi në atë aspekt. Okej, ma doqe... Jo, unë mendoj që, zëse më intrigoj kjo fjalia fund e blejimit, nuk mundet me shkaktu problem në dretnik në Banjskë. Sepsa tje nuk oshqit, po po shkakton, do më anë turbulins më anë ashtetit Kosovës. Po jo, sepse me përdojësi... Me përdojësi... Me përdojësi një ambient për aneksim. Që ka qenë qëllimi, po ku jemi sërë? Gjerimin dretnik e thotë se policinë e kanë konsiderojë si shqiptare. Po ku jemi sërë?